Ju mirpresim me Florencën për të gatuar recetën e tyt, e cila është më e thjeshtë e para. Një recetë shumë e thjeshtë. Po ja u them që tani që është super e thjeshtë. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që s'ka shije, kjo nuk do të thotë që nuk është e mirë për të realizuar. Përpara se të shkojmë tek receta e parë, ndalemi tek e dyta, ndalemi tek e para një herë. E shikon, e ndjej efektin e javës. Nuk e di, Florenca, edhe për ju të dashur miq, ka qenë një javë lodhshme kjo javë, për mua ka qenë shumë kështu, edhe nuk kam bërë një çudi, kjo është ankohen të gjithë. Shumë çuditshme si javë, si kështu si, si, jo, mirë ju, a? Normale, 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 a, si? A shu, a, ndërimi gjakut, a, pse ndërojë gjaku prapë, pse ndërojë vetëm prapë, ndërojë edhe në vjeshtë? Ndërojë edhe në vjeshtë ndërimi gjakut? Jo, unë se di këtë. Ashtu? Dyja në vit? Si ndryshimi orës? Bravo. Se dia këtë, nuk e dia. Po ora do ndryshohet këtë vit apo? Se di Alban. Helbete. E mirë, më kot po abet, po thosh, po them gjë. Po thonja. Receta parë, shumë e thjeshtë dhe ne e kemi vendosur në furrë. Ja, dhe ajo po lidhet, po krijohet ajo shtresa. Po krijohet çifti se po lidhet bashkë. Po krijohet shtresa kremoze. Është një recetë shumë e thjeshtë, shumë e shëndetshme dhe ta konsumoni që të gjithë. Kemi marrë vetëm 2 salmon, ju mund të shtoni sasinë e salmonit, mund të merrni 4, sigurisht do të shtoni dhe produktet e tjera. Kemi marrë 2 salmon, i kemi kavardisur pak me gjalp në një tigan dhe pastaj i kemi vendosur në një tavë. Në një tas kemi përgatitur kremin që na duhet për t'ja hedhur salmonve sipër, me një gotë qumësh, 2 kokra vez, djath parmexhano, pak piper, kopër, majdanos edhe asgjë tjetër. Edhe piper. Edhe piper. Edhe asgjë tjetër. Pse qesh një? Pika. Sa keni me Florencën ju? Dhe gjalpin, po s'me erdi për momentin, dhe gjalpin lufra, jo se harova, po desha ta thoja, që të kishin vëmendjen se çfarë do thoja. More vesh, mora thuaj. I përzjeva të gjitha bashkë dhe ja hodha të 2 copave të salmoni që ishin në tavë, ja hodha sipër dhe i futëm në një temperatur me 180 ose 200 grad për 15 minuta. Dhe tani japim pak grafikën, të përmbledhim gjithë ato çfarë tha Florenca, grafikën e recetës salmonit. Pra, e më pas, startojmë me recetën e dytë. E japim pak nëse është e mundur, ju lutem, t'ju them përbërësit shikuesve, përbërësit që janë përdorur, të fiksohen, se unë jam me parimin që vizualisht fiksohen më shumë. Po. Atëherë, për të realizuar salmon me krem në furrë, ne kemi përdorur 2 copa salmon, kemi përdorur 1 gotë qumësh, kemi përdorur 100 gram gjalp, kemi përdorur 150 gram parmigjan, kemi përdorur 2 kokra vez, kemi përdorur 1 tuf majdanoz, 1 tuf kopër dhe krip. Njëkohësisht e kemi përdorur dhe kripën, as nuk diskutohet. Kaq. Tani, kemi një recetë të dytë. Një sallat dhe nuk e kemi zgjedhur për të thjesht, por e kemi zgjedhur që të shoqëroj salmonin, Alban. Mirë po, se shkojnë të dyja bashkë. Se shkojnë të dyja, bëm një zgjedhje të tillë, pavarësisht se ishin të dyja receta të lehta, por ka rëndësi që ato kombinojnë me njëra tjetër. E vërtet. Është një sallat me patate. Në përbërjen e kësaj sallate... Jo, do thonë njerëzit, jo, o, që keni këputo, po prit, jo, prit, prit, mos unë gutë, prit. Në përbërjen e kësaj sallate, e veçanta është shega. Do me thënë, kombinimi i patates me shegën, me kastravecin edhe me vezët, bëjnë që kjo sallat jetë shumë e shishme. Tani, ne do të bëjmë përzierjen e të gjithë këtyre produkteve dhe shoqërimin e saj pasaj me salmonin. Shumë mirë. Derisa të bëhet salmoni, jam i sigurt që ne do të kemi përfunduar dhe recetën e dytë. Më jepni grafikën që t'ju them përbërësit të cilët i shikoni këtu. Te kjo tavolina jo në mrekullueshme. Salat me patate. 3 patate, 2 kokra vez, 2 kastravec, 1 kokër limon, duhet salc kosi, që do e marim sigurisht nga lufra, duhet 1 gotë me kokra shege, tani 1 gotë ti e ke bërë një tas, po me i hajnë të tjerat, majdanoz dhe vaj ulliri, lëmë edhe ca për servirje pasaj në fund, ka që duhet për të realizuar këtë recetën, tani unë e marim nga shporta pa tjetër, lufrës, salcën e lufrës, po,
Unë prandaj nuk e nxora, sepse në momentin që ne do ta nxjernim, ti bënim edhe prezantimin me sacës kosit. Një ndër produktet e shumta që Lufra ka në trajnë. Dhe unë kur bëj tzatziki alban, përdor vetëm këtë salcë kosit. E mirë, po, po, po. Okej, tzatziki bën vërtet? Tzatziki po. Okej. Po, po, shumë mirë. Nuk është se vë ndyshim fjalët e tua, absolutisht, po. Kur më japin konfirmimin edhe këta kameramanët, duke qenë se kam edhe kameramanët se kanë qelluar që ta dini të dashur miq, se thoni ju po ke albani, pse po kanë shumë muhabet me kameramanët e tjerë e tjerë. Po, e para një unë kam qef ta bëj këtë lloj loje, dhe desa të jem unë këtu të ta bëj këtë gjë, dhe e dyta, më kanë qelluar kameramanët që flin të ushimit, më, që të gjithë. Dhe jo vetëm për të ngrënë, por edhe për të gatuar. Edhe për njohje. E njohin produktet, njohin receta, e kështu që jam që jam dhe mund... Pastaj ata që na ndihmojnë mbas emisionit që të pjekin tavat e papërfunduara. Ju betohem që e bëjnë. Pastaj ndihmesa më të madhe e bëjnë na pastrojnë pjatë. Do të thoni hiç. Edhe marrin falënderime sepse unë besoj që për një kuzhinier ose për një njerëz që gatuan nuk ka gjë më të mirë se sa kur falënderimet. Receta ky është falënderimi kryesor. I fshihet komplet e hanë, edhe s'ka ngelur gjë. Kanëherë mërzitem kur konsumoj në një ushqim që bëj në shtëpi dhe hajnë gjithë se kush i ikën në shtëpi vet, në vend të vet, edhe asnjëri s'thotë të ishte bëhe mirë. Të lumshin duarta. E i themun ishte bëre mirë, mirë. Ua, po si e mirë, ju e hëngret, po mos ishte bëre mirë. Të themun ty një mënyrë. Kap thikën edhe thuaj. Ishte bërë mirë. Si shefti ata pastaj të këtë të nësu. Ja, ja, ja. Po, patjetër, patjetër. Ja, ja, në mënyrë. Ajo tava u bë, po, po. Ja, do të nëzirë unë tani. Me njëherë, e nëzirë unë. Dhe, ku ta vendosë unë? Ku e kemi atë gjënë? Atë gjë, pra, atë gjënë. Ku është atë gjë? Se nuk e gjejmë asë njerë në një vënd. Mi pa të drasën, a, okej. Asë njerë nuk e gjejmë në një vënd, Alban. Sepse nuk është një dorë. O, e, pa, pa tjetër. Ua, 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 e po të ta servirim. Ta servirim në pjatë, thua? Se nuk dalohet këtu. Oke. Shumë. Ja të ftohet pak. Pa tjetër. Sepse ajo është avdheu dhe vazhdojmë nxehtësia të... Exakt. Ja të keni recetën e parë, cila ka përfunduar, është kjo tava... Sa qef që vlona shumë. Edhe mua më pëlqen shumë, pa pa pa. Pa pa pa. Pa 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 pa. Fillojmë me sallatën tani. Po, patjetër. Për ta shpostojmë këtë gjë. Unë do të pres kastravecat në formë rrethore, Alban. Okej? Okej. Tani u vendos këtu. Ja tek kemi. Unë po hap salcën Lufra, po, e cila sigurisht është e mbyllur hermetikisht me qese dhe me gjithçka. Dhe kjo gjëja më pëlqen shumë. E kanë, e vërtet që shumë e mirë kjo, sepse ndikon tek cilësia e produktit dhe tek siguria mbi të gjitha. Tek siguria. Më duhet një thik, më falni. Më duhet një thik e vogël. Po, ti ja pun Alban. Se është e presuar ajo? Urdhro. Edhe mua më duhet kjo për të marr kastravecat. Ah, jo, ua, s'mu dash kafare, u hap vet. Mendova që më duhej, po jo. Jo, ja, vetëm ta kap mirë, jo. Okej. Okay. Që nga më thjesht është mendova unë. Qa po bënë Alban? Po, po lëpijem. O, zot. Ti e di, sa të skosit tani, unë nuk mund të ti rezistoj dot. Mund të marrë një lugë? Të marrë. Falë. Ja, e kam dzirë lugën unë Alban. Ashtë, ajo, ashtë lugë për tjetër gjë, ajo. Okej. Okay. Kjo është lugë për tjetër gjë. Kjo është lugë për tjetër gjë. Po, pra. U dhëm kastravecat. Po. Më duhet të pres patatet. Patatet do t'i presim në kubik. Ose si të dëshëroni. Do thoni ju si do bëni një salat me salcë kosi si pas e të hani me peshk. Sa, ku ma e hani këtë rëngën jo, e vjetër që... Jo, s'ka lidhje fare. Hajnë që të shkeme të dhe kosi dhe peshku, kur ju shiojnë. Ska. Dikurin e thonin të që mos i hanim të duja pashtë e s'kishin njerëzit e shkret. Ju bëndëm. Po, ju bëndëm, thoshën. Thonin dhe për djathin, gjithë jetën e kam rënë. Në fakt, jo për djathin, në fakt, kjo është thënë për qumshin, edhe për kosin, jo për produktet e tjera. Unë e kam dëgjuar edhe për djathin. Jo. Unë gjithë jetën peshkur e kam rënë me djathin. Jo, jo. Gjithë jetën. Ta një imaginojeni, receta është salmon, ka qumë është brënda, ka dhe salë skusi, tek pjesa salatës që dojtë shëqëruesja. Vazhdojnë e ta besoni atë, që është jene helmimit. Kjo salata me patate është shumë e mirë, Alban. Këto vezët e zjerë apse janë? Për brënda. Po mi, ti qërojnë, si pas ke qëruar? Qëroj, qëroj. Prit, të marrë një letër.
Nuk i qërova se thash kemi kohë. Jo, kemi, mirë jemi me kohën. Po, unë po i qëroj. Vezë zjerë. Edhe vezët për shëmbull, unë i kam produkt preferuar. Po. Ashtë preferuar e kam sa ndë njëherë mendoj që jetë e proj. Edhe ne konsumojmë shumë vezë në familje. Shumë. Është përmbajtje shumë e lartë në proteina, kështu që është e mirë. Jo mbëlsira, jo byreqe, jo të skuqura. Po, po, po. Shëndet, kusht është ju? Tampon gjë? Bëje se, apo je vaksinuar, e, që ke vaksinuar, e, bravo. Shumë i ke bërë. Si? Vezën do t'a hedhim në këtë mënyrë, në katërsh do t'a ndajt. Në katërsh. Receta të thjeshta sot, po shumë të mira. Po. Tani unë jam kurios të di edhe masën e salcës që do hedhësh aty. Sa ajo kam përshtypjen unë ka përqenë lidhësja. Pa tjetër, do t'a përzihem me vaj ulliri, që të hollohet pak më të... Të gjithën e? Jo, të gjithën. Të qëndi tas? Po ti e paske ngrënë gjysmën, Alban. Po jo mi... Po, më rrënë. Po jo mi... Gjysmën paske ngrënë. Êshtë me peshu beto, mësë më detyrot të nëzirë unë tani edhe atë që ka emrin, ajo peshorja. Êshtë me peshë. Sa që ka shkruajtur ajë që është, tu ka kam ngrënë. Po, pëse që a mendove ti, ata janë të lufrës janë të zhuar, nuk e vën produktin dirë të kapaku. Lëni që ka pësisë është, pasa ishte e vullosur siper. Mirë, mua më duke si kur kisha ngrën shumë. Qëfar akuzë e kështu? Po. Të betohë një lumë kam mërë. Tani ti largoj këto se nuk në duen më. Vetëm thika. Për të prerë limonin. Qa hëngre prapë? Kosë! Ma akuzove që ma akuzove, tani të hata ma. Haj, haj, Adam. Do t'uhet një tas për të bërë përzirjen e salcës me vajnë e ullirit? O, kjo shega dhe kjo shega më të qika shumë. Nga duhet, po ja ku e kemi këtu. Një tas, qëpar do, shënë si ka. Kemi tas a plot. Tani më je pak salcën e kostit lufra? Urra. Mund të hashtë ashtë të gjithë në talë. Po jomi jo, sa që se e ruem, e ha me bukë pastaj. Më duhet vaj u lirit. Edhe më duhet të më shtrydhësh limonin, Alban. Me njëherë, salë bëndos salëcën në frigorifer. Diku. Urtëra. Më që kanë shtuar biskotat. Po pra, po. Më të gjuan dje që thashtë kush mi kanë gërë biskotat dhe i kanë shtuar. Po. Që shkjo dorë, kështu. Më hidhë limonin, Alban. Prit. Duket si kur është e thjesht, po ka punë edhe kjo loj salate. Shdo recet, ka ato, si shtot populli marifetet e veta? Po pra. Gjysme, no? Po, gjysme. Jo, jo, të gjithë limonin, po, po. Kjo është shpikja më e buku që ka bërë në jërë njërë ju. Po. Kjo është rrësja. Po. Êshtë... Fantastike. Pak fare kripto hedhim pas ta, jo. Tja shtoj gjithën? Po, hidhje. Mjafton. Oke. Dërgoj e këto. Po, të sjellë e kripon. Po. Marë një pyru. Sa është ora? Kemi marë? Jo, akoma, por me sa duke do marim. Vajnë ullirët jashtove? Po, jashtove, do t'i hedhe dhe pak. Hedhe dhe pak. Dhe, kështu pra, kemi hedhur limonin, salcën e kosit lufra, kemi hedhur pak krip dhe vaj ullirët e kjo salcë. Krip i hodhëm këtu? Në, i hodhëm, nuk e digon e sola. Dhe t'i hedhe me i qikë se zbët nami. Po. Bronda ka kastravecin e prerë në rota-rota. Të shqit do t'hedhim edhe shegën. Kemi hedhur sigurisht edhe pjesën e patates, edhe vezët e zjera. Më hidhe dhe majdanozi në Alban? Po, të gjithin. Po lërë pak mba se na duhet për nëjnë qik dekor. Shumë dojmë. Tani, salca u holua. Salatën e kënë zjerë, për unë të nëzjerë edhe një gjithë tjetër tani për pjesën e peshkut. Po, një pjatë të zezë, të zezë. Të madhe apo të vogël? Të madhe dhe të vogël, të dyja bashkë, po. Oke. Sepse du të filloj me servirjen. Ja, salca u tret.
Tani duhet bëjmë përzierjen. Dhe kaq. Kjo salca është shumë e mirë. Normale. Gjitha brënda i kapë, se mos të jetë e mirë. Po pra. Më jepni edhe njëherë grafikën e kësaj recete? Ju lutem. Ja të ke keni recetën me gjithë përbërësit që ju nevojitën për të realizuar pra salatën me patate, që nuk është thjesht një salatë patatesh, të mund ta paragjikoni. Ka 3 patate, 2 kokravez, të cilat duhet jenë të zjera, duhet 2 kastravec, duhet 1 limon, që do i merret të gjithë lëngu, salcë kosi lufra, 1 gotë me kokra shege, majdanoz dhe baj ulliri. Tani, është shumë mirë, po, të hedhim salatën njëra. Të hedhim salatën. Të marrë një lukë më të madhe. Kjo, mirë është. Ajo është, perfektja. Dhe shtojmë. Shiko sa ngjyra pastel të bukura ka. Shumë të bukura. Ka të verdhën e vezës, se do t'i hedhim pastaj vaje. Okej. Ka jeshilin e kastravecit, të kuqen dhe rozën e shegës, ka dhe të verdhën e patates. Shumë e bukur është. E vendosëm atë. Dhe dhe ca kokra shega shuelban. Ja. Na në të pjatës, sepse të bëjt diferencën me të zezën. Më duhet në mes. Pasaj, diferenca bësë është, masa më madhë është bardë. Mirë është. Okej. Ti vëllë i majdanos? Vendosë. Voila. E para është gati. Vjoj me të tytën. Tani. E kap kam. E kap. Dhe të vështirë për të nëzirë, për ama... Po jo, do të nëzirë. Dua që të nëzirëm, sepse kur e servirëm në pjatë, është më evidente edhe peshku edhe gjitha. Njëm. E moral dan, ha. Me zi po presë. Me zi po pretë. Pa. Dua të gjej pa e prishur salmonin, më duke të është kështu. Po, ashtu janë. Po, kështu është. Super. Tani e hepim këtu, që të duket supa salmonit. Sa është ora? Oh, është të vajti. Po, e kemi kaluar, pa, ja se në servire jemi. Dalë nga dalë. Më jepni edhe njëherë grafikën e recetës dytë të parës, të peshkut praktikisht. Ti të themë prapë me të fare kemi bërë. Ndërkohë që e servirim dhe pas e mbyllim dhe pjesën negativit për ditën e sotme. Atëherë, salmon me krem në furë, ju duhet, 2 copa salmon, ju duhet 1 gotë qumësht, ju duhet 1 gotë, ose më sakë 100 gram gjalp, 150 gram parmigjan, 2 kokra vezë, përveç vezëve, ju nevojitet gjithashtu edhe 1 tuf majdanoz, 1 tuf kopër dhe pak kryp. Me kujdes. Po, ta pastrojmë pak pjatën. Po, e pastrojmë, e kemi servirur. Mund të presësh 2 feta limon, kemi limon atje, ja po është. Prit 2 feta limon, Alban. 2 limon. Limon, limon, o, usta murat. Apo është me bërek, unë e, usta murat. Usta murat, është me bërek, 1 limon. Po, pra. Pa, ajti i këndon. U i këndoj të tëra. Aty, vendos dhe një tjetër. Mu, ku, ku do, këtu, ja. Shtu, si me kate. Po, si me kate. E për tani, dhe të pastrojmë pjatën dhe vendosim qendrot. Po, pa, qendrot. Unë pastroj t'i van qendrot. Pusho, pusho. Dua qendrot, Fiorin, cal. Më si dhe atë kafen. Kë kafe? Jo, për t'i shko meri ti, se ti i zjedh bukur ato, ndërko që unë pastroj këtë pjatën këtu, që të duket bukur. Nuk o duket bukur. Bukur është. Pritë. Me lërgo tavën. E lërgojmë tavën. Vendose këta atje. E vendosim të kështu. Dhe vendosim dhe këta. Majdanoz nuk lam neve një qikë për ti. Kemilon, ja. Dhe jatë e kekeni. Salatën. Birën qikë majdanoz majtë mua. Ideale.
Florencë të lumshin, dua do shihemi sërish të martën bashk me recetat e radhës në program. Faleminderit shumë, ndërkohë gjitha recetat tona i gjeni të shfaqura pa diskutim tek faqja jonë zyrtare në YouTube, që është APS News Albania. Faleminderit shumë. Faleminderit. Publicitet, rikthehemi pas pak me të tjera gjëra që kemi përgatitur për programin ditën e sotme.